Shikues të nderuar, përshëndetje, jemi në intervistën e kësaj të premte dhe i ftuari për sonte është Kastros Islami, ish kryetari i parlamentit, ish minister, politikan në këto 3 dekada demokraci. Faleminderit zot Islami, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën dhe urime për emisionin. Faleminderit. Në fakt kam kohë që doja që të zhvillonim një bisedë së bashku. Nisur edhe nga fakti që edhe i keni munguar medias, i keni munguar aktivizmit politik, keni të paktën disa muaj në mos gabohem, dhe mungesa të ngjallin kuriozitet. Pse Kastros Islami mungon me analizën e ti televizive, apo edhe me opinionet dhe komentet e ti? Nuk është se ka munguar, do më thonë, unë kam një rubrikë që shkruaj me fjalë artikuj, të një portal, dhe nga ana tjetër nëpër televizione kam dalë sa herë që më kanë bërë ftesë, kam dalë dhe kur s'më kanë bërë ftesë, nuk jam proaktiv, domethënë që të futem aq më tepër që nuk jam në politikë aktive, domethënë jam larguar nga parlamenti. Partitë politike kanë një rregull, kanë listat e tyre që kanë sistemin e tyre se si i çojnë njerëzit në emisione, kështu që unë nuk bëj pjesë më në këtë lloj ekipi, le të themi, aktiv, proaktiv. Ju mungon politika aktive? Zoti Islami, duke pasur parasysh intensitetin e punës tuaj më përpara, funksionet e rëndësishme që keni pasur, si ju duket ajo sot? Zgjuarësia e njeriu dhe mençuria e njeriu dhe shëndeti i mirë i njeriu e mëson që ai duhet të largohet në një moment caktuar. Në Shqipëri kërkohen gjithmonë një breziri politikanësh dhe unë e kam kuptuar mirë këtë gjë. Dhe normalisht i takon atyre tani ta marrin stafetën dhe të thënë vërtetën, nuk është se ndjej në i boshllëk, sepse fundit, unë dash një kontribut në i moment saktuar, kur qytetarët donin që unë t'isha prezent, tani që qytetarët duan brezneri dhe unë e kuptoj këtë gjë, një politikan i lartë angles ka thënë që politikanët e fillojnë politikën me zero eksperiencë dhe me shumë mbështetje dhe e mbarojnë me shumë eksperiencë, por me zero mbështetje. Kështu që praktikisht nuk duhet ta çoja veten në atë që të kisha zero mbështetje dhe njerëzit me zi prisin që unë të largohesha ose mos më shikojnë të shikojnë me neveri nëpër emisionet televizive. Kam gjetur këtë të ndërmjetmen. Domethënë jam larguar në momentin e dur, besoj, dhe ruaj një farë bashkëveprimi me publikun sa herë që më thrasin, pra kur e vlerësojnë në televizionet që unë jam ose duhet të jem prezent. Fokusin e kësaj interviste do doja ta mbështesin tek shqiptarët. Por duke pasur parasysh që situata në Kosovë është ndjeshe më komplikuar gjatë vitit të fundit, me një presion të shtuar nga ana Shtetit të Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian për zgjidhjen e një marrëveshje, për arritjen e një marrëveshje finale me Serbinë, me njohje reciproke, nisur edhe nga konteksti i luftës ruse në Ukrainë, doja mendimin tuaj lidhur me këtë që po ndodhë në Kosovë realisht. Duke pasur parasysh eksperiencën tuaj, do doja të merja të një lloj perceptimi, por edhe parashikimi se në çfarë situatë ndodhet qeveria e Kosovës sot përballë Serbisë dhe përballë në raport me partnerët ndërkombëtar. Shiko, parashikimi është i vështirë me thënë vërtetën dhe nuk dua të luaj rolin e një parashikusi, sepse këtu ai që parashikon quhet si Kassandra. Kassandra ka parashikuar, po quhen që ky ka ndjell të keqen. Dhe Kosova, do më thonë, ndoqi një agent që për fatin e mirë u bë bombardimi Miloševićit dhe për fajin e ti u bë këtë bombardim, sepse atë kohë bisedat ishin të tila që kërkoj një zgjidhje, në përgjithësi perëndimi kërkoj zgjidhje diplomatike. Zgjidhje në tavolinë, me negociata, me kompromise, etj. Me radhë. Miloševiçi nuk pranonte, atëherë u detyruan të bënin, si thua, bombardimin e Serbisë. Bombardimi i Serbisë kishte edhe të mira dhe të këqija veta. E keqja ishte që erdhën rreth 500.000 kosovarë në Shqipëri, u hapën dyert në Shqipëri për fatin e mirë dhe u pranuan, ndërkohë që shumë veta u vran, shumë veta familje u zhdukën. Kjo ishte gjëja shumë e keqe, por u fitua liria. Dhe në momentin e lirisë u desh disa kohë që prapë me mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të Shtetit Bashkuar të Amerikës u shpall pamarësia. U shpall pamarësia, por në mënyrë të një anshme. U shpall nga Kosova dhe duhet fillojë të njohja. Njohja deri tani nuk ka përfunduar. Se njohja përfundon kur një shtet bëhet antar i OKB-s. Ka dhe një element tjetër që është frenues, është fakti që në Këshillin e Sigurimit, ku merren vendimet e rëndësishme,
janë dy shtete që kanë vendosur veton, Kina dhe Rusia. Duhet thënë trosh publikut shqiptar dhe kosovar që nuk janë me faktorin shqiptar. Janë, domethënë që kjo gjendje të kthehet mbrapsht aty ku ishte. Serbia ka qenë shumë aktive, Bashkimi Evropian ka dhe ai një problem në vet, që Bashkimi Evropian janë 5 shtetet Bashkimit Evropian që nuk e kanë njohin pavarësinë e Kosovës, pra Bashkimi Evropian nuk ka një qendrim unik. Dhe në këtë fazë janë, por janë dy shtete shumë të rëndësishme që janë lokomotiva e Evropës, që është Franca dhe Gjermania, kryesisht Gjermania, e cila ka një qendrim më të qartë, dhe Amerika mundohen që, si thosh, atë projekt që nisën për ta shpallur të pambarur dhe anëtar të OKB-s Kosovës, ta vazhdojnë deri në fund. Kjo situatë për të zgjidhur vjen në një moment shumë delikat, kur bëhet fjalë për rendin e ri global. Rendi i ri global nuk është shpikje as e ime, as e shqiptarëve, as e ukrainasve atë të tjerë. Në kur filloi Covidi, një nga figurat e rëndësishme që dëgjohet shumë në Amerikë, Kissinger, pa, që ka qenë dy herë ministri i jashtëm i Shtetit Bashkuar të Amerikës me dy presidentë shumë të fuqishëm, shkruajte një artikull në Wall Street Journal. Wall Street Journal është revista më e mirë në botë që lexohet çdo mëngjes nga 28 anëtarët e NATO-s të Evropës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ministri i jashtëm, kryeministri ose kryetar shteti e kanë gjithmonë mbi tavolinë. Ai tha tre gjëra në atë kohë. Tha mos u shqetësoni për krizën sanitare. Ajo do zgjasi 2 vjet, do vdesin ca njerëz, nuk na vjen mirë që do vdesin këta njerëz, por me sa duket s'ke çai bën. E dyta që do bi shumë e rënd do jetë kriza ekonomike. Se kjo krizë do shkaktojë krizën e cila do zgjasi 10 vjet dhe do ketë shumë më tepër të vrarë sesa kriza sanitare. Po edhe kjo së është asgjë. Amerika dhe leadershipi amerikan duhet përgatiten për rendin e ri global. Pra ti lën vendin asaj fuqie që do jetë numër 1-shi, nuk do ketë më me super fuqi, por do jetë me multipolare dhe do ketë, pra Amerika duhet, është ajo që tha Trumpi, së pari Amerika të kthejmë në shpinë tonë, të merremi me shpinë tonë, ai shtroi problemin që gjithë ato taksat që kemi ti shfrytëzojmë kryesisht për ta bërë Amerikën prapa mirë ashtu siç kanë që amerikanët jetojnë mirë. Pyetja që në fillim që lindi në fillim të konfliktit ishte, a është kjo luftë përcaktuese për rendin e ri global? Shtetet e perëndimit ku ne bëjmë pjesë tani dhe ne jemi detyruar të mbajmë qendrimin e shteteve perëndimore, thonë që kjo s'është pjesë e luftës globale, por është pjesë e çmendurisë së Putinit që do të pushtojë një vend i tillë, i cili ka të drejtë jetë antar i NATO-s e kështu me radhë, pra luajnë me këtë argument. Kina që është më e qetë nuk prononcohet, por po të lexosh shkrime alternative të këtyre që dëgjojmë ne në median perëndimore, se unë ndjek median franceze që është perëndimore, ata kanë marrë uzim, po ka edhe shkrime alternative edhe në Francë dhe në vende tjera, që gjithë këtë luftë që bëhet në Ukrainë e vendosin në kuadrin e betejave për rendin e ri global. Dhe me këtë, në qoftë se pranojmë këtë tezë, pra çështja e përfundimit të statusit të Kosovës shtrohet për të zgjidhur në këtë moment. Në këtë kontekst, mendoj. Në këtë kontekst, shtetet që mendohen që do jenë të fuqishme, siç është Rusia dhe Kina, që mendohet do jenë fuqi rajonale dhe pak Turqia, nuk duan të japin këtë shans Kosovës, sepse kanë mikesh Serbin. Dhe mundohet mbështesin Serbin në projektet e saj. Dhe Serbia luan midis rendit të vjetër, që është perëndimi, pra Amerika, BE-ja edhe tjerë, dhe rendi të ri që janë Rusia dhe Kina dhe luan me dy karrike. Janë munduar këta që thotë teknicienët e Escobar kështu me radhë, i thonë, "Ore, mos luani me dy karrike, o jeni me ne o me këta." Mirë, po Serbia e vazhdon këtë. E ka një vend ku mund të shkojë në Rusi. Kartën e presionit e ka të fortë. Kartën e presionit e ka të fortë. Pra nuk është se është e fortë Serbia, po kartën e ka. Pse? Sepse luan midis dy bloqeve. Rusia nuk është se ka ndonjë simpati ekstreme për Serbinë. Por luan politikën e saj, strategjinë e saj. Por luan strategjinë e saj sepse i duhet në Ballkan një lojtar. Ndërkohë që Serbisi duhet mbështetje Rusisë sepse e kanë në Këshillin e Sigurimit dhe në këtë kuptim luajnë të dyja bashkë, por jo se është, domethënë, Rusia ka dilemat e veta në mbështetjen që i bën Serbisë. Nuk është një mbështetje 100%. Edhe Serbia e kupton që nuk ka një mbështetje nga Rusia, por luan. Dhe në përgjithësi lojrat bëhen edhe duke marrë me vete edhe lojtarë nga pjesa tjetër, që janë shqiptarët. Dhe praktikisht një nga lojtarët më të rëndësishëm që luan këtë rol është Edi Rama.